Donc je fais là. On arrive lire. Je couche quand tu m'en dis. Choqué. Non. À peut-être. Hein? Abonnjë dhe gjyre, po gajnë pak më shpejt, babit. Njësë së kulturën, a pak më shlajë. Në më tonë, jive gëshpejt. A shko rejtit, hajtë dhe jërë. Në sërvine. Lirë, ja? Po. Ti do në pëtutës? Ja. A mundës me vazit e në shpesh tash? Po. Pa problem? Po. Bravo, bravo. Në qëllim një tutë, fak. Pa. A? Pa. Ko shku në ta? Ehe. Asë po shijet kjeri në televizion, në telefon, bële. Lek. Lek, në shku pisa. A ki po qef shoki? Po, ka po. A? Në të një maj vëndona. Ka i vëna. A në e së dëllë. Ana, dhe ti që ashtu që ku i lirë, ja? Parën, dyten. Parën, dyten. Vis të vija ka dale. Vona vish me pas të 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 Arnë, se vita, e shqyrë një mua, dhe një një shplajë. Hajde, dona. A ke shufrenin? Hajde. Dora, stoj e për që a fa një shqyrë. A? Stoj. Parin? Ti mu më pesh, hajde, hajde, nëse nuk e vëzitu, më ne kërë këmë një. Ti si mi Serbini, po do kësh. Mi Serbini, dona, mik, mik. Nuk Tik tik. Të vjen kanë. Ti fes.